Rishit e dindura të shiut gjatë muajt janar të këti viti e kanë degraduar lumindrin në këtë gjëndja. Indutur nga shkërkimi i vazhdueshëm i urave të zeza dhe mbetjeve, lumi i Lezhës ka humbur funksionin e tij natyror, duke u kthyer në kërcënim për përmbytje. Për ekspertin Jak Gjini, drini ka humbur fuqinë për të çuar ujin në detin Adriatik për shkak të devijimit të ujrave nga dika e Spatharit në Shkodër që prej vitit 1966. Lumi vetëm i ka ngel emri, sepse është fshin nga harta gjeografisë Shqipërisë nga vitin 1966, kur prioriteti shekullore në fshtratin shekullor që shkarkonin në detin Adriatik, në përmjet një argjinature shumë të madhe nga Suka e Mjec deri në fshatin Shelqet, u devijuan prurjet dhe shkarkun në lumin Buna. Zgjidhjen për të shmangur ndotjen dhe përmbytjet, ekspertët e mjedisit e shohin tek heqja e mbetjeve dhe ndalimi i shkarkimit të ujrave të zeza. Strukturave përgjegjëse që të ndryhet në revitalizimin e kanalit Drinit, në ndalimin e plot të hedhjeve të ujrave të zeza në dri, se nuk bëhet fjalë vetëm të banorëve, por e gjithë të kompani të cilat ushtrojnë aktivitet ekonomik në basenin e këtij driri, hedhin në mënyrë të pakontrolluar mbetjet e ndryshme të dëmshme që dëmtojnë dhe. Lumidrin ka një gjatësi për 285 km dhe një basen mbi 14.000 km2, pjesa më e madhe të cilit përshkon zonën e Lezhës.